15-vjeçari Aurel Bibaj nga postriba Shkodrës, i cili prej dy ditësh kishte humbur kontaktin me familjarët, është gjetur nga policia e Shkodrës në bashkëpunim me komisariatin nr. 5 në Tiranë dhe ndihmën e familjarëve. 15-vjeçari është gjetur në zonën e Bëbrus në Tiranë, teksa ndodhet në gjendje të mishë shëndetësore. Prej dy ditësh ai kishte humbur kontaktet me familjen e tij në njësinë postrip. Me ngjesin e së hënës, pasi kalon vëllai në shkollë, ai është larguar duke mos u futur në mësim dhe nuk ka shkuar as në shtëpi. Kjo shqetësoi prindrit, ku babai i tij Agim Bibaj denoncoi në polici rastin dhe në media u shpreh se djali i tij, sipas dëshmisë së shokëve, është larguar pasi babai kishte bërtitur që të sillej mirë. Tashmë 15-vjeçari është dorëzuar familjes dhe do merret në pyetje në praninë e psikologëve për arsyet e largimit të tij nga banesa, po ashtu do trajtohet me psikologun në mënyrë që të kuptojë veprimin e gabuar të tij.